Po doktor Afrimi, Po doktor Gjoni, jemi në Maskuri. Kodër Maskuri, e? Vallaj në Bilajn. E çfarë të bëjmë këtu? Ne do të shesim gjithë të toka, gjithë të ulli. Po këtu janë 7600 metra. Janë 7600 metra kemi me E mbjellur me dokumenta, ulli. me ulli. Nuk e di se sa rrojë ulli. Shumë ka. Do shitet me 17 milion Dëlimin. lek dëlymin. Po falë më është. Falosh. Me gjithë ullit mërë në 17 milion dëlimin. Pare, Rruga makinës i vjen direkt e toka. pare, direkt asfalt. Hajde ta gëzoja kush e ka. Jo. Hajde ta gëzoni. Shih, sa mirë është. Ja ti tregojmë pak. Këtu pas edhe fiq dhe shega. Përveç ullive. E sa raj, edhe dardha, ha? E sa rajnë ulli ka këtu? 280 rajnë ulli. Do shitet me 17 milion lek dëlymi. Ore, jeni bujqësori mirë ti. Ja ke idenë e ullive që ti pënësh. Hajde pra merë, se këtë lek i nxjerr shumë shpejt. Bani llogari 7600 metra herë 17 milion për dëlim. Ulli prodhues në Kallaf, ja. Kodër Maskuri. Afër ambulancës, nuk di se kjo zona këto. Shi sa mirë është. E ka punu zotëria tokën, për zëtë pun, është punëtor ki, pronari qeshet. Gjithë kjo toka, direkt jem ata. Ari pasë këtu, gjingallat këndojnë. Ju përshëndesim, telefononi doktor Afrimin dhe doktor Gjonin. Doktori pasuri paturshme, jo doktor spitalësh. Ciao, jeni më të mirë.